Kryetari i Kuvendit Qendror të Aleancës për Shqiptarët, Ziadin Sela, para kuvendit të thirrur prej tij, tha se kryetari aktual i partisë, Arben Taravari, është karkuar me procedurë të rregullt me 2 të tretat e kuvendarve. E pritëm kryetarin gjatë, por ai nuk erdhi. Ne nuk mund të lëmë partinë që të jetë objekti dëshirave personale. Pasi propozova rendin, u mor iniciativa për shkarkimin e kryetarit të partisë. Dhe nga prezenca 108 antarëve të kuvendit me 106 pro, 1 kundër dhe 1 abstenim, u mor iniciativa e shkarkimit të kryetarit të partisë, që është 2 treta e delegatëve të kuvendit, tha Sela. Ju thash në fillim të kuvendit se me çfarë rendi dite shkojmë. Pritëm që të vijë edhe kryetari i partisë edhe para se të nisim, por edhe pasi hym në sallë pritëm një kohë që të vijë. Natyrisht që do donim që ai të ishte atje sepse i takon vendi që të jetë me antarët e kuvendit, me antarët e partisë. Dhe një kuvend të rregullt të thirrur, si mbas gjithë normave që i parashek statuti, në mënyrë që të diskutohet dhe të mare kakje dhe rrugtim vendimet të cilët duhet të sjellë partia. Dhe naturisht, ne nga ana tjetër nuk mund të lejmë partin që tjetë objekt i dëshirave personale, por duhet që të marim përsipër detyrat të cilët i ka të ngarkuara çdo antar i kuvendit qendror të partisë. Pasi propozova rendin e ditës, natyrisht që në mungesë të kryetarit të partisë, pika e raportit të kryetarit përpara kuvendit qendror u zëvendësua me propozim të kuvendarëve, me diskutim rreth ndodhive të brendshme brenda për brenda Aleancës për Shqiptarët, dhe iniciativë për shkarkimin e kryetarit të partisë, i cili duhet bërë me kongres të partisë. Kuptohet në pas një debati të gjatë dhe me vot nga ana e kuvendit, me nga prezenca prej 108 antareve të kuvendit, me 106 pro, me një kundër dhe një abstenim, u mor iniciativa për shkarkim të kryetarit të partisë, që është në të njëjtën kohë ky numër edhe 2 treta e kuvendit qendror të partisë siç e parashek edhe statuti i partisë. Natyrisht, një vendim tjetër mbas kësaj iniciative është edhe vendimi për thirrjen e kongresit, i cili u thirr nga ana e kuvendit me drejt statutare që i takon, më datë 18, kuvendi në mënyrë unanime, mori vendim që të thirret kongresi jashtëzakonshëm i partisë, ku do të diskutohet iniciativa e kuvendit qendror dhe do duhet marrë formë shkarkimi i kryetarit të partisë. Kjo është ajo të cilët vendimet të cilët u morën sot në kuvendin qendror. Ndërsa, për pikën tjetër që u thash, shqyrtimi i vendimit të kryesisë qendrore të partisë që mbante datën e 24 tetorit për formën se si do të shkojë në zgjedhje Aleanca për Shqiptarët, duke i ndetur deri në fund rregullit dhe normave statutare, që ai që bën propozim në lidhje me këtë çështje është kryetari i partisë te kryesia qendrore, dhe kryetari partisë duhet vi dhe ta shpreh vendimin e kryesisë qendrore në kuvendin qendror, atëherë u dha propozim nga antarët e kuvendit që kjo pikë e renditës nuk mund diskutohet me që tani më morëm vendim dhe iniciativë për shkarkimin e kryetarit të partisë. Natyrisht ne do kemi kuvend qendror edhe mbas mbajtjes së kuvendit të jashtëzakonshëm, kur do të diskutojmë në lidhje me këtë pikë me këtë çështje që duhet dhe këtë hap që duhet ta marrë Aleanca për Shqiptarët, që sipas gjithë gjasave do të jetë përsëri Aleanca do garoje vetëm në zgjedhje. Por mos paragjykoj para kohe për vendimet që do i sjell kuvendi i